shkruan Entona Bilekaj, ky fushatës së personazheve të famshëm në mbështetjet e Erjon Veliajt mund tjetë rasti tipik për spiropalizimin e debatit. Këto ndodhi në gjithë botën, madje bëhen edhe filma. Në referendumin e daljes së Britanisë nga BE, dy antarët e gjallë të grupit legjendar Beatles e ndan për herë të dytë bandën, këtë herë për politik. Paul McCartney ishte kundër Brexit, ndërsa Ringo Starr ishte partizani flak. Ashtu si një tjetër grup i famshëm britanik, Pink Floyd, u nda përsëri për luftën në Ukrainë. Ndërsa tre antarë këndonin për tërheqjen e Rusisë në metron e Kievit, nën predhaj katërt e justifikonte Putinin dhe fajsonte perëndimin. I gjithë Hollywoodi doli në mbështetje të Barack Obamas në 2008-ën. Fjalimi i Robert De Niros në mitingun e Obamas, ndërsa ai konkuronte akoma kundër Hillary Clinton, ishte jo vetëm emblematik, por edhe befasues për aktorin që njihej si mik dhe mbështetës i Bill Clinton. Clint Eastwood bëri të pamundurën që Obama mos ta merrte mandatin e dytë. Debati i tij me karigen e presidentit ka shënuar gjithashtu një moment pa harrueshëm për fushatat elektorale. Ka qindra e mira raste kur artist apo njerëz të njohur janë bërë pjesë e fushatave elektorale. Shqipëria nuk është rasti i parë, por ka një ndryshim të madh me rastet perëndimore. Ndryshe nga këtu, atje dalin si njerëz të lirë kur duan ndryshim, jo konfirmim të pushtetit, kur kanë një kaos, jo një qok. Mirë apo gabim, ata janë atje në rolin e aktivistit civil që lufton të ndryshojë qeverisjen në shërbim të vendit. Jo si mercenari i qeverisë që del kundër interesit publik në këmbim të një shpërblimi. Daljet e tyre publike e forcojnë raportin e tyre me publikun, ndryshe nga shërbimi me pagesë në Tiranë, ku raporti me publikun i ofrohet pushtetarit për të marrë një copë nga tepsia e korrupsionit, sepse ashtu siç e thot Andi Bushati në një postim në Facebook, as pushtetari i korruptuar dhe as këngëtari i korruptuar nuk jetojnë falë raportit me publikun. I pari nuk jep llogari, por kërkon të manipuloj votën me shumicë nëpërmjet ndihmës së personazheve të njohur dhe pastaj të blejë me pakicë ato që mbeten. Të dytë të blejnë audiencë me paratë e fituara prej shërbimit që pastaj ta shesin këtë si influencë për pushtetarin e radhës. Prandaj kjo marrëdhënie që e fyen publikun është më pak eficiente se blerja e votës së fukarënjve të pashpresë. Publiku e ka humbur besimin te politikanët e ka parë si janë telendisur artistët që aktivizohen vetëm me para publike dhe kur për një kaos të madhe kombëtare, shoqërore apo edhe personale. Ata që kanë lënë teatrin të prishet që lejojnë bashkin për 4 vjet të bëja hengje falas, të përzgjedh këngëtarët që marrin audiencë në dëm të konkurrencës nuk mund të jenë të besueshëm, kur ditën e zgjedhjeve kërkojnë ndihmën e publikut për një gjë që nuk u takon. Në sytë e publikut janë pengje që kërkojnë favorizimin e agresorit, janë ahengjinë të haremit të sultanit ose sklevërit modern të oborve të sheikëve. Me këtë imazh më shumë e dëmtojnë fushatën e sponsorit politik. Erjon Veliaj, duke u shfaqur krapengjeve, krijon vetëm idenë agresorit e politikanit dallkauk të tranzicionit lindor që investon luksin personal me paran publike. Me shfaqjet hipokrite të famshëve të paguar, ai vetëm sa na kthen mbrapa në kohën kur autobuzët me këngëtarë shoqëronin fushatën e liderëve shpëtimtar, vetëm sa konfirmon që 10 vite në pushtet e kanë bërë të jetë shkuara dhe slogani i partisë së tij vetëm një përpjekje për të fshehur të vërtetën. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.